Durojmë, domethonë, e, jo, do ta durojmë, domethonë, urinë. Ma mirë po rrim kështu, varfëri, e nuk mund, nuk do ta durojmë atë zjarrin e xhehenemit, domethonë, nëse ti del, domosdo do të mi pru familjes pare, a është halal, a s'është halal, për qëtë problem sot nuk ka bereqet në familje. Pse? Një familje që lidhet dhe pret 3 vjet derisa të përgatitet ajo martesa, a kupton? Jep me kuptu që këtë bereqet që u dosh me ndodh, dosh me bo me një qa, me plot me pranim. Atëherë bre ka qenë kështu, jo, s'ka pas, nuk ka mujt, nuk ka mujt një person me ardh, me marrë motrën tonë te dera, me kthy te dera. Po është dosh Qa di që ke marrë, qa di që ke marrë, qatë vajzë, po, mos e kthy te shpia. Po, po, ajo është detyrim pastaj, se momenti që ti s'ndjen për një person, pse ti me bashkëjetu hala me të, pse me pas hala burrë, ose gru, po e kthej, po e kthej, kontradikta me këto që po i Jo, jo, nuk është kontradikt. Ti sot nuk e ndjen pse duhesh ti me qenë me të. Ma herët e krahasu me Bashkimin Evropian shumë e kemi kthy temën në rotacion. Jo, jo, vetëm jo, jo, kemi dalë pi temës, se po, pra, kjo temë ka shumë degë. Rotacion është kjo. Domethënë nuk guxojna, nuk guxojna, ideologjike sociokulturore. Në rregull, nëse është ide. Unë po them, ti sot një makinë me ble, nuk ta lejon askush, apo veç me thonë, po, nuk ta lejon ty askush me marrë ti një makinë, edhe me përdor. Fal se për Elin, po, vetëm pak, se s'ka fol çka. A ka mundsi se pat gazetare me se për. Agnesha, Nëse ti do me ble një iPhone që tash, një iPhone që kushton 2 300 500 lira 10000 euro. Ose do ta blesh ose do ta bësh leasing. Po. Apo nuk ka mundësi me thon, po e marr, po e përdori, po kur dush e kthej. Jo, ke mundësi se kjo është materiale, nuk është njeri. Njeri ka ndjenja, nuk është robot. Po mirë, ti po e krahason tash njeri. Jo që po e krahasoj, po, po a dikush as anën materiale s'ta lejon. Ndjenjat e një personi, e një njeri, Nuk mundesh me, me i krahasu me gjana materiale. Kjo është material, unë sot nuk e du e gjuj, edhe blej tjetrën. Po, po ka kontratë Agnesa, ka edhe një person, një burrë, një burrë, nëse nuk e du, nuk kam ndjenja për to, normal që e lo. Po pse ke martu kur, kur, kur s'ke pas.